Nga sot betejë për portalin insideri.com është bartur në gjykatën e Prishtinës. Në lidhje me këtë çështje sot për herë të parë në sallën e gjykimit janë paraqitur përfaqësuesit e palëve Florim dhe Ardian Alaj, si dhe Vebi Kajtazi e Parim Olluri. Kjo seancë është mbajtur me kërkesë të propozuesve Vebi Kajtazi dhe Parim Olluri, të cilët po pretendojnë se Alajt e kanë marrë nën kontroll portalin në mënyrë të paautorizuar. Gazetarët Kajtazi dhe Olluri kanë kërkuar nga gjykata e Prishtinës që të vendosë mas të përkohshme të sigurisë. Kërkesën gazetarët e kanë parashtruar përmes avokatëve Kushtrim Palushi dhe Visa Ramaj. Avokati Visa Ramaj në fillim të seancës tha se Alajt nga data 1 maje këtij viti kanë marrë nën kontroll pronësinë intelektuale, duke ndryshuar qasje në domenin insideri.com. Në këtë drejtim kanë marrë qasje të njëanshme në mbi 400.000 artikuj të publikuara nga viti 2016, kanë marrë qasje në e-mailat e më shumë se 60 antarëve të stafit që i kanë pasur të lidhur me adresën insideri.com e në të cilat gjende informacione në lidhje me burimet e ndryshme të informacionit për mediumin investigativ. Caktimi kësaj mase u kundërshtua nga Florim dhe Ardian Alaj përmes avokatëve Durim Osmani dhe Fehim Alaj. Avokati Osmani deklaroi para gjykatës se Olluri dhe Kajtazi nuk kanë të drejtë të kërkojnë këtë mas pasi nuk janë pronar të domenit dhe se pronari i tij është Alpsoft Engineering në pronësi të Florim Alajt. Dihet sa kush e ka drejtë. Dihet sa kush e ka e ka shitur. Dhe dihet sa kush tash në këtë moment është pronar. Domenit regjistrohen në regjistrin ndërkombëtar. Me emrin Ujes, aplikacion Ujes, dhe fitimi koncis bëhet në momentin e regjistrimit të administratorit të domenit. Pasi u pranuan provat nga të dyja palët, gjyqtari Bajram Iftari vendosi që të mbaj edhe një seancë tjetër në lidhje me këtë çështje, me arsyetimin se provat nga të dyja palët duhet të përkthehen. Seanca radhës është caktuar të mbahet me 30 qershor.